Në krahet e mi ndërruve jetë, Selvia reagon për largimin e Shpatit. Selvije Jau, gruaja e Shpat Kasapit, ka reaguar për herë të parë pas vdekjes së tij tragjike. Përmes një postimi tejet prekës në rrjetet sociale, ajo ka ndarë dhimbjen e saj të thellë, duke postuar një foto të Shpatit, duke përqafuar djalin e tyre, Roelin. Ajo thekson humbjen e madhe duke shkruar: Ndërroi jetë në krahët e mi, o jetë, sa të lumtur ishim që më në fund, Roelit po i bëheshin dokumentat në Itali, që të mund ta gëzonim sa më shpejt tek logopedja më e mirë, sa jemi lodhur, sa jemi stresuar dhe askush nuk e di. Selvia tregon vështirësitë për t'i shpjeguar djalit Roelit mungesën e babait. E le Roelin jetim o Shpat, në kohën kur më së shumti kishte nevojë për ty, në kohën kur duart e tua i duheshin më shumë se kurrë. Si t'ia shpjegoj Roelit që babai nuk është më? Më thoje gjithmonë se do më doje deri sa vdekja të na ndante. Por pse u ndave nga jeta në krahët e mi? Pse ma këpute zemrën kështu? Për lajmet më të reja nga vendi dhe bota, bëni subscribe kanalin tonë.